Nacioni pavarësisht ka ndodhi. Pra, kjo ishte sa kuptova unë thelbi analizës. Kjo e parëndësishme në këtë muhabet. Qysh më e parëndësishme? Me thonë, shpejt e bëj për mos sqaru, po mendoj që është me rëndësi. Qysh po thot Ermali që kryeministri Kurti ka paralajmëru, gjithashtu kryeministri Kurti ka paralajmëru, pajtona me ty, për konflikt, Wagner Group, krejti ka thonë. Edhe një pjesë e madhe e jona, ta shpeshti edhe vetën aty, kemi qesh me këtu deklarata. Jo, me qesh s'ka qesh kërkush, po nejse. Po, i kemi marrë jo serioze, e di pse e kanë marrë njerëz jo serioze. Se i njëti kryeministër ka ndërtu infrastrukturu shtarake, ka dërgu forca speciale, ka bastis, ka arestu, ka thonë, ka deklaru, realisht, që një vjetë, që unë, i kom kry këtë problem, e kom zhidh këtë telashe, sepse atje i manin me në vidët, me gjipa tu arestu njerës të tu një, kitë në regullë, kërkështë i ka thukë një, miri, ec, arestu i krejt. Tash, edhe kjo me këto nuk krejna, po? Edhe kjo, mi shtu forca se siguris, mi shtu baza ushtë atje, mi shtu baza policion. Me shumicën, pos me qalën, kom thonë që e kom kry këtë atje. Ja, këta se ka thonë kërkështë. Me thonë, po që shtu dekontekstualizohen diskutimet. Jo, bre, nuk Vetë të përfundoj si men. Vetë të përfundoj si men. Është kategori bukur abstrakte. Po jam fakte që po i shtrojmë interpretime. Është më dhon shllogun. Vetë pak. Vetë të përfundoj si men. Vetë të përfundoj si mendim. Vetë të përfundoj si mendim. Pra, nëse një kryeministër dhe nuk po them e ka pas kesh mirë, nëse një kryeministër thot në mandatin e tij të dytë, prej fillimit të mandatit deri tash, që atje ka grupe kriminale, ka struktura kriminale, bum, kjo, kjo, e kemi nalë kontrabandën, njemi të e shtiri rendin e ligjin. Do me thonë, argumentin e ka pas legalist dhe me vend, ka ndërtu baza policore në veri, ka bo infrastruktur policore në veri. Ashtë edhe kjo e sakt? E, ishtë ashtë i po? Po. Pra, aje ka thonë, këtë qëtë që po thu që ka atje, ka punu për me i nalë këto dhe në fund përfundu me sa njerës heavily armed në veri? Shumë? Sa? Shumë, nuk po dhjetë numri sakt. Qysh ndodhë kjo? Qysh ndodhë kjo? Qysh ndodhë me ketë këtë militarizim policor në veri, me ketë këto baza në veri, pra nëse bojmë kësi pytje, ka pytje për se cilën palë në këtë diskutim dy vitet e fundit, për që kanë thonë, që kanë bo edhe shkarjet. Për gjëllësimit që bojtë të në kështë, ja, du me kry këta, se e kom shumë e rancim, për gjëllësimit që po bojtë të në kështë, jo piteje, jo piteje, se efte po të ngaj sonë të tu folë për këto tema. Po, për gjëzimi që po e bojmë analisat, qëtu e na 5 veta, 8-5-tit, përveç vebis, mundët me dhonë, jo, në analist, nuk jam unë një pronar medje. Ti ke thotë, unë dhe që, na e në analista në tjertë. Dhe me dhonë, na e në shumica e analistave që kemi përqesh. Unë e di shumir, që spaku, artonin e kompani herë, gazjo në pozicion të qartë, dhe soj përket dialogut, unë një në pozicion të qartë. Pro në qëtë studio, kërkush se ka përqesh. Heqë. Asniherë. Asniherë, Ermal. Heqesh, bilet do i këna dhonë mësus braps. Qëtu që ullën, njëtjen vend që dy vjetë. Mësus braps, krye minister. Pro kësha pas qef, për hirt korekcis, me thonë që Dardan Sejdiu, Gazmir Raci dhe Bikajtazi s'kanë thonë, po Ermal Sadiku ka thonë. Sepse tani këna debat për i me. A kështu mi përgjëllësu. Mi të shkje puplat, mi të gjujt, o bo e tepërt burë. A ta kthej tash? A bo e tepërt? Dardan. Bo e tepërt o burë, zë valojnë. Unë i kom të shkru me këtë sanjën publike, kur kom thone për krahi, për gjogja që më veri. Ty së të kom po kur që ke shkru najsan lidhe me këtë punë. Për shka? Se i ki najsan shkru me hitë. Unë zakonisht... E zbëk se mesin ato sanë. Zakonisht unë. Se di që a ke thonë për veri. A po? Unë i kom të shkru me. Do me thonë, për mu nuk e din që a kom thonë. Ja, se di. Ajo më analist që tu. Vetëm ta shpjekoj diska se po hinë në një qarë kësë, ndoshta nuk përfiton atë kjo debat. A ka rëndësi... A e ka do me mbrojt analistat, a e ka do me mbrojt vërtetën, se qëkjo do me... Zoti, vetëm shpjekoj diska. Asë njënës do me mbrojt, a diska jem të doshtë mbrojt. A diska jem të doshtë të rëmallë me mbrojt.